Gjej sekond. Kledio bë gabim se do të me kanë pak gangster pjesami i zgjut. Ditë zdezdari, e preu mbesë, e thirri i gjujti, edhe ja rasi kajnë e futi në burg, ja murë 10 milion euro pari pasuri. Na qeta, në isha mirë për ty. Shë, Po tjema, si më tema ti o ka se që duhet ty mërë burr, që do të desh ty filani që afistiku. Rrere por që duhet, po që më bëhet, se ka njerëz fuqi o bisht kapin qëtu për shembull, qëtu në Portugali me 5000 euro të hekin. A bish s'kom punë me ka e ka folim gjana si. Po rrere burr, a jam Bish, i ka Shqipëri o folim bish gjana ka si janë siguri konë- Klevi o bisha. I kena pa. Po ka siguri Klevi më, po mos ja shirë pse jem Shqipëri, hape këtë kamat e Shqipërisë, o vlla, këtë lëvizjet, ku ka lëvizë këtë Shqipërinë, në këtë Kosovë. Nuk punë vetë kush kollajë, që i do thonë më burr. Ti shi të rob. A bish, Rrina- shara si e vrasni ka shok ajo. Shara si e vrasni, shara si e vrasni ka shok, o tha ajo. Besam. Shara si vrasni ka Ka shok. puna vet o bish. Ka puna vet bojnë qa dun, ato janë ke muzika, unë jam ke TikToku, edhe me qenë ke TikToku, mos më ngacmoj mu, kjo ka rëndësi. Ja, ja, burr, që ato nuk deshë, burr. Rreu, o bish, o bandit, sot janë bo njerëzit pidha nonë, o bish, nuk njën, nuk ngjohen, bojnë se ku ka harru çdo gjë, në momentin që ti kur nuk e pret thu, ore vlla, unë s'më gjen gjë më, kur më bën çet moment nënë e motër vin ta bëjnë njerëzit damin. Ore, ma i shkanti, ma inteligjenti, ma i suksesshmi o Klevi o bish. Në muzikë. Edhe në unë jam ma çdo gjë. famosi rrotkari në TikTok, që e kam marrë gjithë kish audiencën se s'kam brek në byth. Se s'kam brek në byth. Po, a e ke, pjesa mërë, mllika është kjo? e ke, A pjesa pra, mllika është? A pjesa mllik? Po, më vlla, po, A pjesa mllika është, a? po, vlla, në tanë. Po, pa lek xhep, a? A ke desh shada? Pa lene më kam desh pas Po, jam kam rrotkari. përshtypje ka kërkot, jo, Jam valla. rrotkari. Se unë kam mundësi, Po, jo, shumë po, kisha, unë kisha në Shqipëri, audiencën e kisha majt, edhe isha me mjet, me mjet 50.000 euro, si 100.000 euro mjet, edhe të bërë reklama, si pjellë në me kam pak pjesa me po i sy qarë edhe i veshur. Po jam rrotkari, se unë a kupton tu me es me menin e publikut, tu qenë të thënë këtë të bajon. O biri, u tute, u bone, u ktheve, i ka re. Era mos e shqirë. Da dy e gabim kjo. Da dy e gabim. Jo, se prej orë, prej orë vje, prej orë vje Kolumbiania, prej orë. Prej orë vje Kolumbiania. Ka Ka e gabim po, me këtë. E di të shumë. O ka, a do të jetë më Gresa, a do të jetë Gresa. Ka qenë Gresa me 100 veta në live, sot e kemi 1000 me 2000 vetë, qa që rrin. Makinën e ka, një shtëpi e ka, ne i leke qarkullon, Shqipëria është, probleme me shtetin s'ka. O, po, jo, ka rin pjetë. Nja futë edhe shpull, syve nënë e motra, se rrukari nis për atë punë. E tjetri, e tjetri, e tjetri. Greca më shkon se ti. Hajde ti shtë. Po tjetër pa sa më i shkon, so plak se se fusin zemrën në punë, fusin trunin. O vlla, normal Se o vlla. O vlla, normal o vlla, merr lek ajo për lek këtu o bish, për lek edhe për sukses. Çfarë A do ne i të bëj? bëri kaj me tregu pisamllik në TikTok. Pa rruku shkajnë fort. Ku vjen funi funit asnjë s'ta qa hallin në plak. Vetëm familja. E di çka gafesh po tjetër ti o bish. E di çka gafi po ti. E di ku ke problemin ti o bish. Problemin e ke shtu ti o bish, se i ke do kalamaj çdo, të mota me fol realitetin, ke do kalamaj motor shima në live town, që të fusin me bon budallishe, je 30 sa vjeç, më ngatru me njerëz rruga më nuk të shko. Ajo pra është këtë. Bosh ato, po jo ngatru me njerëz. Mos i gatro, mos i gatro me njerëz, si shën njerëz rrugë si pshty, do mu gatru me ta, je ka ju bjen shafë o bish njerëzve o bish. Si më thu mu tash, na le rraj njërin. Nuk rrajt njëri o bish, në zotin en. Ta shet zoti ty me të rraj. Hill. Se pa e rraj, Rraj, e rraj, rraj, si bot. rraj, rraj, se ti e përqet punë edhe ta kishe desh me arresh ata vari karin. Ti ljerë pjellë rap bllak rap qim. Ma treqim. Ti të rregoj vetëm kur të vinë në shafë. Do të me kanë pak gangster pjesami i zgjut, jo gangster budall. Me bo gangsterin, po me kanë i zgjut, se edhe Noizi e ke, po ata e monët e rolin gjatë edhe të fortin, po edhe kënej thotë, e kupton, nuk jam, nuk vras as, nuk pres as, nuk gjuj as, nuk bëj. A është i zgjut, e kupton, se kanë për t'i hap punë në modër. Kanë për t'i hap punë me shtet, t'ja bëjnë gropën me shtet. Sa e kupton se ai, sa ta ma morë thot koncertin, ai mu thot 5000 euro, 10000 euro, thot ma mirë thot i marrin unë, thot. I kam thot 50 milion euro, pse mos i bëj thot 51 milion euro. Mi morë thot ky mu thot a bukën bukën. Edhe qa bën, ulën një 2-3 kogrës, janë stratega për këtë punë, qa s'keme t'i bëjmë. Kota, sa me të bëjë denoncim dikush, a kupton e me shku mu fut mrena një muj. Tak, tak. Me të prish punë. A hyni Noizi, 2 muj, a hyni 2 javë në burg edhe u mërzit. O, tha, shia rap. Yes, but I am in live TikTok, brother. Maybe it's coming now. E. Edhe i mos Të dela, në për shembull, edhe i ka këngë të bukura, s'ka bë pikë hajri. Jo mos e ka mos dela ka bon lek si Jena njerëz, jena njerëz të mallkum, po ça lek ka e mërkaj mos dellën e ke me Fiat me Fiat Punto mërkaj na për Belgjikë të lëviz orët kare, ça leku. Rob Rob Bill Shaj Mozi kemi e pa shumë shpejt shumë lart, e ka bon lek ja ka shqi rob. Ç'a do thonë rob? Po, ku janë? A e super artist. Ç'a do thonë? Veç sa lek paguhet për YouTube-it të mos della, o, o budalla. Po ça ajo top kare më rrat kaj si i shesin YouTube, po do ka si i shesin. I shesin, mojnë i lek i hargjojnë, hapin YouTube tjetër, se ashtë si puna adresës TikTok. E kam që të adresën e shes, hapi adresë tjetër. Rob Bill nuk është nuk është Mozi pa lek o bish si e ke po ti rob. Ta super gangster rob, edhe shumë çun me zemër. o. Se unë e njoh. Kam shok përbash me me mos dellën. Rob Bill mos della çun gangster. Ta them unë. YouTube-i t'jep lek, për me thonë drejtën, YouTube-i për të mos, po me YouTube-in hajnë artistat këtë, se qaj me TikTok-un, a, TikTok-u s'jep lek. Të hedhin video. E keni pa çdo këngë në YouTube i publikohet, vari gare. Ha? Drejt. Ha? Në i shpi edhe e ka ardhur. Stresin pi me unë, ja shqyrë blek të koncertit. Stresi a a a a gjatë shoqënia budalla. Ha? Stresi duke i kalon gjithçka mas shokëve. A thua? Ja po. Unë ka produ.